Paradox, bëu gati që të bësh në vizitin tënde. Koha jote për të rënuar të ardhmen mbaron këtu, dhe të ngrejmë shpitësi. Yugi, nga të gjithë duelistët e tjerë, këtë duket shumë i zoti. Atëherë letja fillojmë sfidës tonë. Unë kam vetëm një gjë për të të thënë ty, Paradox. Është koha për duel! Le të shkojmë!